Përshëndetje të nderuar televizikues të emisionit Kap e ëndrrën, jeni këtu me mua Rudinën. E nisim të ënën mbar nga që të ftuar në ditën e sotme, kemi një personazh shumë të veçantë, gjithashtu edhe më së të njohur për publikun ton. Bëhet fjalë për deputeten si dhe këshilltaren e presidentes son Vjosa Osmanit, bëhet fjalë për deputeten Jeta Statovci, që tashmë është vetëm se një personazh i njohur për publikun. E nderuar, faleminderit që pranuat ftesën time. Është nder dhe kënaqësi për mua. Është nder dhe kënaqësi edhe për mua të jem pjesë e emisioneve të tilla e padyshim në një bashkëbisedim me vajzat zoja e të mbara sikurse puna juaj. Të them të drejtën, kur po mundoheshim të zgjedhim temën, sepse me personazhe si ju kemi çfarë të diskutojmë, isha në atë dilemën larg pyetjeve politike, edhe pse gjithçka që ne i bëjmë është politik, sepse vetë jeta e njeriu është politik, do të qëndrojmë te politika e butë, tek ajo politika pozitive që të ndikojë mirë edhe publikut që na ndjekën. Faleminderit për që pranuat ftesën time. Patyshim, patyshim, që në ritmë politik është patyshim ndirë edhe respekt që ta beson qytetari. Shoqënia si e tillë ka nevoj për organizimin e saj, për në procesin e organizimit të saj patyshim që s'mund të jemi të gjithë. E andaj e ndërtuar sisteme që shkojnë për mes sistemit të delegimit të kompetencave, ku qytetarët i besojnë disa individve që ata me bo një regull shoqënor, si dhe objektivat dhe synime se si ajo shoqënime e tutje. Ndaj ndihem e nderuar të kem këtë, le themi, përgjithësi në raport me shoqënin, po përveç këti regullit që ne tentojmë të ndërtojmë për mes ligjeve, që i ndihmon shoqënis, ka rëndësi edhe shembulli që jepim dhe rruga që e shtrojmë për shumë gjenerata të reja e pa dyshem për vajzat e reja të shoqënisë sonë. Do të kthehemi pas në kohë besoj, edhe a mund të na flisni për arsimimin tuaj, për fëmirin tuaj, si ka kaluar, si ka vjuar ajo? Unë jëmë vajzë vetë me familjes, me dy vlazën, dhe jam në një diferencë, le themi, me vlaun e dytë, dikon e pas 11 vjetë, dhe më thanë vi unë, kështu që në një diferencë, pra me vlaun e madhë 13 vjetë, dhe me vlaun e dytë 11 vjetë, kështu që ishë ajo beba e vogël e familjes. Kështu që kënë në kuptojën gjithashtu dhe një përkushtim atë madhë të familjes, sepse ishë në një pozicion që ishë më stabil, të qenurit prend, le temi, ato dilemat e parave që i kishin konsumu me dy vlezërit, kështu që ishin më të relaksuar në, le temi, në procesin e edukimit tim të të rritjesime. Po, mami, pa dyshim, ka qenë një pëj faktorve cila ka qenë njerë zakonisht e angazhuar në procesin e zhvillimit tim dhe edukimit tim. Janë mundu që me ofru të gjithë mbështetjen e nevojshme, mirë po kanë qenë gjithashtu dhe prend strikt në atë që ka të lirojnë dhe nuk të lirojnë, sidomos në sensin e procesit të edukimit. Në sistemin që me imi ngrit ambicjet e mija, si dhe cilësi në punës teme, se që ka me qene pranushme dhe pa pranushme për mu. E mira është që, le themi, në aty në kom pas nevojshme me pas hapsirën time, kanë qenë shumë gjenerëz në atë aspekt, mirë po, kanë qenë shumë i thartë që të punoj me objektiva. Dhe mendoj që këtu është edhe gjysma e punës, faktikisht, dhe gjysma e suksesit është me ditë qa po danë. Është tërsisht në regull në qofë se objektivat e tua ndryshojnë për gjatë procesit, sikur se dhe objektivat e mje që ka ndryshu për gjatë procesit. Po është mirë që me pas një synim, me pas një objektiv, sepse kjo e fokusën edhe mendjen, e fokusën edhe energjin tane, edhe kryon një farë loj imazhi për vetën tani që pastaj i jep kuptim edhe për pjekjeve tua, sepse i gjithë rrugtimi edhe procesi akademik edhe gjitha nuk janë procesit të leta, mirë po kur të mëton t'jep kuptim, ajo një farë forme e bën edhe procesin e gjithë sakrificës më kuptim plot, edhe më me vlerë për mundin edhe orë të shumë ta që ja jep një procesi, edhe mund të them lirëshëm që qëfar do mundi edhe përpjekje, si do mësë në këto vitet e hershme të formimit të individit janë tepër me rëndësi, e pasaj e bën këtë pjesën tjetër të jetës shumë atë letë. Kështu që njëri është me rëndësi që këto vitet e fillimit tjetës vetë ti konsumoj në maksimum, edhe në qofë se kjo shkon, le themi, në një kostën raport me, le themi, pjesën e arktimit e shoqërisë në gjitha, mirë po këtu prap mund të arritjen pas një kohë tjetër, e këtu e me rëndësi që baza e një të ri ose të rjetë jetë e fort, sepse duke qenë pasaj kompetent, i hapë shumë rrugë vetës. Pytja ime lidhet ndoshta dhe me profesionin që tashme ju e keni. Cilat kanë qenë dëshira tua
kur keni qenë fëmi, cilat kanë qenë ëndra që jeni munduar t'i kapni gjatë gjithë kohës? Un prej lëndve, par kundë faktit që dëmë thamë vazhdimisht një nëzance me rezultat të shkëllqyshëm, edhe mund të them që ndoshta dhe me aftësi në fushat të ndryshme, dëmë thamë kam ujtë njëshin shumë e mirë në vizatim, edhe në letërsi, po dhe në matematikë, po shumë fushat të ndryshme, se zakonisht janë ose në njërën hemisferë ose në tjetërën hemisferë të fushave, po këm pas këtë kapacitet që me i bua absorbimin e këtyre fushave, të cilat shërbejnë dhe këm di që në qëfar do fushe, pa dyshim edhe në fushën e politikës, ndërlidhen shumë. Të qenurit e mirë në matematikë, matematika për trurin është sikur se fitnesi për trupin. E mundësën që me shumë a lehtësi me absorbu, me trajtu edhe me pas një mendim kritik në raport me informacionin e marën. Sepse aspektet logike dhe kritike më shumë të stimulohen dhe temi përmes matematike se qështë e zhjithim një problem. E pasta i ato kur t'i zbatojsh në fushat të tjera, e kompletojnë atë imajin. Mirë po edhe aspektit artistik, këne është se qështë atë të kuptuar, pasta i e plason me elegancë ose me finesën e vetë. Që janë fushat që në një formë ose në një tjetër ndërlidhen. Pasta i shkullën në mes, në në këmë përfundu në matematikor, në gjimnazin, sa mi prashë në matematikor, ku synimet e mija kanë qenë që të fokusohem në inxinjeri. Për kundër faktit që këmë pas një farë synimi rrëth politikës, e këmë konsideru të nevojshme që me zhjith një profesion e cili nuk është politika. Sepse është me rëndësi të kesh një profesion në të zhjith të qëndrën i pavarë, pa të barësisht rrymave politike, sepse politikat janë të ndryshushme dhe rrëthonat politike gjithashtu janë të ndryshushme, andaj të vynë një profesion të cilë të ofronë stabilitet. Vitin e fundit shkollës mesme, unë kam fitu pasaj një bursë për të shkuar në Amerikë, ku atje kam përfundu vitin e fundit të shkollës mesme. Pas këthimit tem, duke u taku pasaj edhe me sistemin e edukimit në Amerikë, atë lëthemi pak për të kuptimit e mi e kanë ndryshu, edhe unë kur shkova në shkollë të mesme në Amerikë, një vajzë shumë formale, shumë në disiplinë, shumë e regullt, e atje një 15 vjeqarës e 16 vjeqarë është ende shumë fëmi. Edhe për e diskutonim njëherë me një profesore, edhe ma vanë thamë duke të fëmi të vëru, për dyfyrë të rritë një para kohë. Edhe për një moment, për ma vanë thamë ke nuk pedi ashtë ma mira, ma keqë. Edhe që aty filluva dhe me reflektu, sepse më duke që shumë shpejtim në atë rullin e të rriturit, e i lojmë disa gjëna që i përkasin aso i moshe, ndoshta edhe pa i konsumu. Janë ashkallojnë pikërisht, sepse ata në qovë se i shekë u shkojnë pasaj në kolegjë janë shumë formal. Për në momentin e shkollës së mesme janë një jarë zakone shumë fminor në sjellit e tëne. Po e përjetojnë se cilë në fazë të jetës, po edhe shushnija ti toleranë që ato gjëna, se kuptojnë që janë pjesë e moshës. E të nejmë duke që kultura pak me një një farëforme me pas një farë paracitje formale, që atë u konsideruan ma cilësore dhe ma vlerore, për kontrë që ta shumë në gjukaj që duhet me qenë shumë ma të relaksun, si dhe mësë në që atë u vitet e fminis që ti konsumoj se cilë i rije dhe i rije, që atë u që ja tolerojnë edhe mosha. E këthimin mbrapa, pas me pas shtevojshme që me vazhdu në Universitet Amerikan, për arsye që veç letemi ndryshimi në sistem e bënte dhe të vetën, ku në munges të fushave të inxinjeris, fokusova në fushën e ekonomis, e cilja gjithashtu lidhej me aspektin e numrave, po trajton të dhe aspektin social, problematikë. Lidhej me matematikën, që tashmë e kishit të njohur. Absolut, ishte një për pikave të mjetë forta, mirë po dhe problematikat sociale në aspektin ekonomik trajtimi të në e bën shumë atë afert përmes ekonomis. Dhe pas përfundimit të universitetit ku isha një prej nëzonceve më daluara, unë mora dhe bursën për të shkuar në Londër, në London School of Economics, e cila ishte një prej shkullave të ëndrave të mija. Sa që sajrë që jëmë hinë atë institucion, thëshaj, jëmë të jetu ëndrën të eme. Aty këmë prej këndrën. Ëndrat e kapur. Absolut, absolut. Dhe isha një prej më të rive që e ka morë bursën nga sistemi i qivning, me thonë sistemi britanez i bursave, të cilën e ofrojnë në Kosovë, dhe vetë ishëm vetëm 4 kandidat që e kemi fitu këtë bursë.
Konkurenca ka qene pa diskutueshme. Absolutisht, absolutisht. Po, çka jepi në rëndësi ajo skemë bursave është që të fokusohen të kandidatët të cilët atë njohuri të marrën, tentojnë t'ja kthejnë sistemit publik. Pra, ka skema të ndryshme të bursave, mirë po disa bursa le të themi fokusohen më shumë të aspektet e ndërmarrësisë ose të sektorit privat, të e më parimisht në universitetet amerikane, kurse në universitetet britaneze, pra jepim fokus të individve që tentojnë që t'ja kthejnë atë njohuri pak institucioneve. E në atë kohë, pra që është shumë e diskutueshme ka qenë sektori shëndetësisë, ku në këtë aspektin e ekonomisë e fokusova në ekonomi shëndetësore. Edhe ka qenë një... E keni bërë një ndërlidhje shumë të bukur, sepse edhe shëndetësia ka nevoj për buxhet, ka nevoj për numra, për logaritje. Saksisht, në qovë se ishe vendet e zhvilluara, për shambull, në qovë se me rasin e Amerikës, pra ata shpenzojnë më, më thonë, shpenzust më të mdaj për i sektoreve në një është ushtëria në ndjo shëndetësia. Dhe kjo të regon për rëndësin dhe barën bugjetore që i prezentohet një shteti. E ne kemi nevoj ma shumë që të investojmë në shëndetësin mirë që të përmirësot edhe cilësia, mirë po edhe të zgjerohet gama e shërbimeve të dhona, andaj e këmbrejtë si një hendek në sistemin tonë, sepse kishëm një varësi të vazhdushme nga konsulent të huaj, të cilit venin që ndronin, le themi, ne vetë, e lënin një raport ose një dokument, po tani nuk ishte vazhdimësi të ati procese. Pasaj vend të dikush tjetër edhe ai ndoshta me një ide tjetër. Po, pra, institucionet me të shën hamendësi në mes të raporteve të ndryshme. Dhe i ke nevojshme që me pas kapacitetet tona të brendshme, që i përpilojnë, i shojnë, analizojnë dhe janë aty edhe në proces të implementimit. Ishte zgjedhje e duhur, këm pa edhe pas këtimit tim, u angazhova edhe mësim dhanje, u angazhova edhe në Ministri Shëndetësisë për punu si konsulente. Andaj edhe pasaj përfundova edhe këshilltare në atë kohë kryetare e kuvendit, pra presidentes të tanishme Vjosa Osmani. Dhe që kjo është e mira kur ki një lloj orientimi, duhet me qenë tolerant ndaj të papriturave që ndodhin në proces, po është me rëndësi me shiju procesin. A keni pasur mundësi ta shijoni gjithë procesin, sepse mund të them që keni u thuar larg për të përfunduar shkollën, edhe besoj që ka pasur ato sfidat e veta. Si ka shkuar këtë procesin? Po, shkëputjen ti me fillestuar, le themi nga familja, unë pas në moshën 16 vjeqare. Andaj thash që është me rëndësi kur sfidave të tua ti jep një kuptim. Në momentin që sfidave ju jep një kuptim, atër i bën shumë të leta edhe ma kuptim plot. Për mu kjo ka qenë me rëndësi, sepse sfidat që i kom marë, do më thonë, këm qenë e vedeshme për to, edhe këm ditë edhe për qëllimin, se qka më këm ndihmojnë nëse më kontribojnë për të ardhmen. Sepse të qenë rritë familja dhe më i vogël në familje, të letë të kuptosh nga, le themi, problemet e të tjerve, kështu që nuk i mundësi që, ose të paktën të kursehesh në që ti provosh ti e para. I kam provuar para te, kështu që je në regull. Që shërben një farloj mësimi në mjë se si me orientu edhe jetën të ande. Kështu që sfida, pa dyshim që se cili proces ka, po është me rëndësi që sfidave me ju jak kuptim, me i ditë për çka, kjo lidhët me objektivin dhe synimet e tua, po është gjithmonë e rëndësishme me i ditë edhe me shiju procesin. Pra, në momenti që përballesh me probleme, e din që këto jenë probleme të cëtë ti ke pranu se e ke një synim, din, po shijoje këtë proces, sepse kjo është e bukur e gjithësaj, të me thonë, edhe lumturia, edhe nuk është destinacion, është vetë procesi, kërkush nuk e kam rrit një destinacion për të qenë pa fundësisht i lumëtur, pra të regojnë edhe rastet të ndryshme, pavarësisht suksesit ose arritshmërisë, pra nuk është që është një destinacion i lumëturisë, andaj është mirë që përveç se me pasim një destinacion me e shtre si koncept në ku edhe në proces, edhe me e shiju gjithçka që e bënë. Pytja ime është e lidhur me vajzat e reja, me gratë forta. Ne në pushtetin ton kemi një grua të fort. Ju kemi edhe juve shembull që këshilloni për një gjarje që ndodhin brenda shtetit ton të bukur të Kosovës. Kështu që që keni për të shtuar për vajzat e reja, për ato që duan të bëhen të forta? Kosova, fatmirësisht, duke qenë një shoqëri relativisht e re, mendoj që në raport me pozicionin e gruas në shoqëri ka pasur një rrugëtim pozitiv. Edhe ka evoluar dukshëm, që ne e shohëm edhe krasim edhe me rajonin, pra më së krasim hiq me vendet e tjera,
Së fundin e ishëm edhe në Shqipëri, ku grupi grave të Kosovës u takua me grupin e grave të Shqipërisë, dhe dallimi, mund të them që pavarësisht që kishte gra në parlament, në qofse e shikoje strukturën e fuqisë dhe pushteteve, ishte koncentruar shumë tek mashkujt. Pra prap linja, ose të krerë të institucioneve, ishi mashkujt. Për dallim, e themi situatës në Kosovë të cilat, kemi një president e grua, mirë po kemi edhe shumë ministre të cilat u theqen digastere të cilat janë, le themi, sikur se fusha ekonomisë, pasaj fusha industrisë dhe tregtisë, fusha e drejtësisë, arsimit dhe të tjera, po të cilat pa u theqen fuqishëm nga gra. Që kjo thanë edhe stereotipe dhe para gjykimit të shoqërisë të cilat, le themi, këtu e ka bërë rrugtimin e vajzave dhe grave më të vështirë, pra stereotipet dhe para gjykimit e padrejta që ju kanë bërë. Andaj pozicionimi i faktorëve të tjerë ndryshon edhe percepcionin shoqëror. E njëjta që ndron edhe në parlament, pra në parlamentin e Republikës së Kosovës, nëse e shohim pra numrin e grave deputete, është më i lartë se sa gratë deputete në parlamentin e Evropës. Që edhe kjo të regon për një shoqëri të re e cila është hapur ndaj këtyre ndryshimeve shoqërore. Po këto nuk kanë qenë të leta dhe këto duhet një audit për dhe shumë atyre që kanë qenë para neve. Kanë luftuar, e kanë ngritur zërin. Rrugtimi tyre ka qenë shumë e vështirë se sa joni. E vërtetë. Andaj kjo është edhe përgjegjësia që kemi secili prej neve që ta bëjmë më të lehtë këtë rrugë për vajzat që vijnë pas nesh. Për brezat e rinj. Mund kujtohet kur hezitoja në fillimet e mia që të kandidoja për deputete, sepse vlerësoja dhonë që isha e re në mosh, më kujtohet presidenti Osmani që nga bante të po, e dhoni më kanë e re kërë këmë fillu, që më neutralizoj këtë argumentin të me një herë edhe, dhe në thonë, në gjykimet të mija, filloj isha me mendu që, nëse ka mujtë kjo, besoj që mu e dhonë, e besoj që kjo me qenë shembul e dhonë pasaj për generatat e vajzave të reja, sepse shembuj të tillë janë edhe inspirim, edhe një motiv, mirë për gjithashtu edhe në gjykimet ose në paragjykimet tona që i kemi ndaj vetë vetës, të kemi neutralizohen edhe në kryotin për vetëbesimi që dhe ne mundemi. Sfidat e saj kanë qenë shumë të ashpra, le themi se sa sfidat e mia, po e jona, si përpjekje e jonë kolektive, është që ta bëjmë një ambient sa më të pranueshëm, për kundër paragjykimeve le të themi që kemi gjinore, sepse ne po shohim shembuj e shembuj të vajzave jashtëzakonisht të suksesshme dhe them drejtë kështu pa, pa qenë e anshme, mirë po kemi personin më të votuar në historinë e Republikës Kosovës që është një grua, në sport kemi një dominancë nga vajzat tona, në fushën e industrisë të këngës dhe muzikës, pra kemi dominancë nga vajzat tona, së fundit tash po shohim edhe në fushën e inovacionit, sikurse ishte rasti me AI, artificial intelligence, pra që po dominojnë nga vajzat shqiptare, kështu që besoj që ndoshta edhe ky fakt jemi në rrugën e duhur, absolutisht, absolutisht, mirë po nganjëherë edhe tek djemtë tan duke i lazruar nga pak edhe familja që disa gjëra i kanë për të dhëna, e ka kriju dhe një farloj rëthane të re. Pra është interesante në qovë se shumë edhe statistikat e studentëve të cilët janë të regjistruar në Fakultetin e Inxhinierisë, Matematikës dhe Shkencës, aktualisht kemi më shumë vajza se sa djem. Që parimisht kanë mujtë me u paraqyku si profesione më shumë që i takojnë, le themi, djemve, tash e shumë që kemi një ndryshim të rrethonave. Edhe është një ndryshim shumë i bukur, edhe mund të themi i nevojshëm, që të ketë ndodhur. Absolutisht, sepse mos të harrojmë pra start, për shkak të rrethonave shoqërore, starti një vajzë dhe një djali nuk është i barabartë. Nuk është i barabartë për shumë faktor, pra fillimisht paragjykimet, e pastaj aspekte tjera që lidhen edhe me trashëgiminë dhe startin që të kyçemi le të themi në ekonominë e vendit dhe mundësitë që jepen ndoshta edhe nga familja një djali ose një vajze. Pra nuk duhet parë problematikën vetëm goshtës nga pjesa urbane, mirë po duhet parë problematikën në tërsinë e saj dhe realitetin që ndodhë në shëqërin tonë. Po besoj që gradualisht do të sfidohen normat të tjela e këtë edhe me shembulin e mirë që të regojmë edhe ne. E vërtet. Sa ka ndikuar njohja gjuhëve të huaja në gjithë karrierën tuaj? E dim që në ditët e sotme, në arsimin ton, jepet, mund themi, një fokusim shumë të madhë në gjuhët e huaja, që të rinjë duhet të mësojnë gjuhët e huaja. Sa ka ndikuar, mund themi, njohja gjuhës angleze ndoshta në rrugtimin tënd? Nuk të shesha të mundur faktikisht rrugtimin pa njohjen edhe gjuhëve të huaj, sepse jetojmë në një botë e cila është e ndërlidhur shumë në vetën e saj, në shumë sfera, andaj unë e shoh edhe këtë mundësi që jep bota perëndimore si mundësi për të marrë, për të mësuar.
për kuptuar nga sistemet ndërtuara, le të themi në mënyrë demokratike, me një historik institucional, vlerat që ndajnë edhe mundësi për pasaj për të rikthyer mbrapa. Mirë po, përgatitjet e mia, qofshin ato akademike, sepse jam kanë disa kriteri akademike aty për të pranuar testet caktuara që ushdash me i kalu, mirë po, esenciali ka qenë njohja dhe e gjuhës angleze, në mënyrë që të kem mundësi të ekspozohem ndaj sistemeve të tilla, ndaj institucioneve të tilla, dhe që të kthej mbrapa, do të thonë, atë njohuri. E më kujtohet që në atë kohë ka qenë në një sistem i mami që të filloj edhe me gjuhën angleze, në më shumë të hershme, në mënyrë që të kem këto përgatitje të nevojshme, që pastaj, le të themi, të hi sfidave të tilla. Këm qenë shumë e vendosur, besoj, në objektivat dhe në, le të themi, qëllimet e mia. Ky është edhe kriteri, besoj. Absolutisht, ndoshta edhe për familjen, moshën 16 vjeçare, asë nuk e kanë menduar, po dhe ndoshta edhe kanë pasur hezitimet e veta, po në ato që unë mendoj që janë synime dhe objektivat shëndosha, dhe më ta njëm shumë këm ngulëse, dhe vetëm këm qefë në e besimin në atë proces, dhe deri tash besoj që e kam këthyr mirë në matë mirë të mundshme. Edhe besoj kjo është ndjenja më e mirë kur, më themi, prindi bën gjithë çka për ty dhe ti me punë i kthen atë të mira që ka bërë. Absolut, absolut. E ndjen edhe si përgjithësi normal dhe ndaj familjes, një farë përgjithësi jutja personale, që e ki edhe ndaj vetës, për ndaj ata që gëzohen më shumë të për suksesin të ndë. Qëfar sugjerimi keni për ata të rinj që janë në dilema të zgjedhin profesionin e së ardhmës? Qëfar këshilla do jepni që mund themi të fokusohen në karrierë, nga të anojnë? Pikë së pari, si që të si ka njëherë, edhe synimit e mija për gjatë kohës pra ka në ndryshu, po është tërësisht në regullë, dhe besaj që du të mija toleru vetës të ndryshime, sepse me kalimin e kohës, edhe individi kupto ma shumë rrat vetës, mirë po dhe fushave në qovë se është pasionante e atyre fushave apo jo, dhe që është më herët më mirë që ti bëjsh atë ndryshime, ku është e vetën që është mësë mirë për ty edhe për tapën të tëne. Unë nuk mendoj që ka zgjedhje të gabuara, mirë po mendoj që se cilën zgjedhje që e bën individi, është mirë që t'ja përkushtoj gjithë energjinë dhe potencialin që ka. Dhanë, mos tolerojnë dhe i vetës cilësi më të ullëtë se sa ekselenca. Të pak të në tiketë të synime, në mënyrë që qëfar do profesioni që ka, të synoj të jetë më i mirë në atë profesionin e ti. Sepse unë shohë edhe prej anës parlamentit, ne kemi shumë kuadro me diploma, apo e kemi pak përshtërsi në raport me cilësin që marim. Sepse kjo toleranca hajtë se ajden sa me kalu se një diçka të tjetër, pastaj ka kriju një mas të madhe, mirë po në një kostë në raport me cilësin. E në momentin që shohëm e ndivert cilësor, po ka shumë nevoj sistemi për kuadro të tjela. Sepse kemi shumë institucione të reja, nevoj për gjakëtëri për enda institucioneve edhe formimet të tila. Po nisëm edhe nga vetja ime pas këthimin nga Lundra, sa të letë, me thënë, e këm pasur që të kyqem, sepse institucionet kanë qenë në ketë për kapacitet të tila. Andaj, kusi që të thëja është kjenë më të mirët në profesionit që i sidhen. Tash e shohë që letemi ka fusha të ndryshme, mirë po shohë që fusha të letemi IT-s, teknologjis, shkencës, matematikës janë bënë më në pa, sepse kjo e mundësën edhe një ndërlidhje të mirë dhe me shtetet e jashtë Kosovës, në mënyrë që fokusohemi në ofrimin e shërbimeve. Në qëfëse ne e shohëm se qka eksporton Kosova mas shumë të tek mallrat, letemi mund të kemi një bilancë negativ. Kër e shohëm bilancin e shërbimeve të cilat eksportohen, në shohëmi se sa shumë shërbime, sidomos në fushën e IT-s, pra eksportohen nga të rinjtë edhe të rija tona. Që edhe këto janë fushat të cilat kanë zgju kurreshtje, ka interes, e mundësën kompenzime të mira, gjithashtu janë fusha profesionale, që e shohë që një prej profesioneve të së ardhëmës, letemi, për shumë të rije dhe të rija tona të cilat i mundësën edhe dignitet personal, mirë po gjithashtu edhe kompenzim, le themi, të arsyeshëm, edhe perspektiv në raport me zhvillimet e reja të si atë pëndodhin në botë. Mirë po kjo është qështje edhe pasionit, si që të cika mendoj që nuk ka zgjedhje të gabuara, thjesht është mirë që aty ku jeni synoni cilësin matë mirë, edhe synimet i keni sa ma naltë, edhe nëse nuk arrihen, qofë se synimet jenë naltë, aprapë,
prapë që ndronë mirë. Të afrohemi. Që thonë, syno për hanën, edhe në qovë se nuk më rinë të hana, prapë që ndronë me syesh. Apet, një destinacion i bukur është, edhe të që ndronësh me syesh. Absolutisht. Pytja ime e radhës është, mund themi, sa ka ndikuar që mund themi të jesh e angazhuar në shumë fushat të ndryshme, të ndash pasionet nga profesionet, sepse e din që shumë njerës kanë pasione shumë të mëdha për gjëra, por nga njëherë nuk i zgjedhin ato si profesione, kështu që ku qëndron ky dallimi të fokusohesh, t'i marrësh, mund themi, artet e bukra sikur profesione, apo thjesht t'i lësh pasione dhe të bësh ndoshta gjërat e tjera mjaft mirë? Kjo është e vërtit, për arsye që në kapacitetet e tuna, ka një lloj, le të themi, rëndësie që të krijosh një lloj liste të prioritizimeve. Ka shumë gjana me rëndësi të cilat ne kemi, mirë po është shumë me rëndësi që të operash me prioritete. Të pak të në kjo ka qenë forma ime në mesin e shumë gjanave të cilat kom konsideru, që vë raport me, le të themi, hobet, që vë raport me shëqërin, që vë raport me familjen. Diçka është do ashtë nështa me vu një kosto matë madhe në mënyrë që le të themi diçka e tjetër me ja pesh ma shumë. E kjo mas mjë të orientohet në mes të prioriteteve që ka individi. Unë fokusin, kom pas gjithmonë qështjen e shkollës, sepse kom mendu që si pas kohës edhe shtrirjes në kohë, ndryshojnë edhe prioritetet e tua. Pra në qofse prioritet në ato vitet e mi akademike, pra kanë qenë angazhimet e mi akademike, kanë në kuptuar që diçka nga hobit, le themi, për të lënë anash. Mirë po, le themi, në momentin kur kom arrit stabilitetin tem akademik, kom mujtë mi jap ma shumë peshë edhe qështje së hobit. E ke ndarë kohën? Absolutisht. Ka shumë gjana në fushat e saktuarët të cilat unë i lo keq, në sens që mi jap peshën dhe vëmendjen e duhur atyre që unë i konsideroj prioritete. Për që se cili që është edhe ka shumë dëshira dhe ka shumë synime, është me rëndësi që ato synimet me i vu në një listë të prioriteteve. Dhe kur vjen qështja të prioriteti parë, ndoshta të lënë anë është diçka nga ato të tjerat, mirë po aty ku është fokusi, të vazhdoj aty ku është fokusi, e pastaj me kalimin e kohës, duke ndryshu edhe rrethonat, mund ndryshojnë edhe prioritetet e tua, pra nëse ose arrin një stabilitet, le të themi, profesional, atëherë ke ndoshta më shumë kohë për të merresh me udhëtime ose me gjëra të tjera të cilat ti konsideron aspekte të pasionit, mirë po kjo është pastaj se si ti e balancon edhe çështjen e kohës edhe rrethonave të tua, sepse nëse je le të themi një doktor në fillimet e tua të karrierës, atëherë i vë më shumë theks profesionit tënd në mënyrë që të kesh stabilitetin tënd edhe financiar, mirë po edhe përgatitjet e tua akademike, e pastaj mas një kohë ndoshta lë më shumë më pak kohë për profesionin e më shumë kohë për gjëra të cilat ty të bëjnë më të lumtur edhe janë aspekte rekreacionale. Mirë po këto janë pastaj se çka vlerëson ti më shumë me kohën. Këto vlera ndryshojnë edhe është çështje e prioriteteve, mirë po shumë e rëndësi, sepse unë shoh shumë të cilët le të themi tentojnë me bëjë gjithçka, mirë po pa një listë prioriteteve, kjo të lën le të themi pak të pafokusuar edhe pa qenë i mirë në diçka. Është mirë që të jesh i mirë parimisht në një diçka të cilat e ke prioritet e pastaj të tjera të themi. Kjo bën diferencën. Sa e ndani kohën për të lexuar? E dim që keni shumë aktivitete për të bërë, shumë gjëra për të bërë, por ku e gjeni ju kohën për të lexuar? Ndonjë libër, roman, ato gjëra që i keni qef t'i bëni? Në vitet e mia akademike, padyshim që kanë qenë shumë të bujshme me leximin. Viteve të fundit ne lexojmë shumë, po prap lexojmë diçka tjetër, lexojmë shumë raporte që vijnë nga institucionet tona. Pastaj duhet të jesh, është një prej profesionave që vazhdimisht kërkon të jesh e informuar, kështu që ekspozimi ndaj lajmeve, gazetave, gjitha këto është një proces i leximit në të, mirë po ka nevojë për informacione të shpejta dhe të shpeshta vazhdimisht, kështu që jemi vazhdimisht në absorbim të informacioneve, lexim të materialit edhe gjykim, sepse në momentin që ti del në një intervistë ose përplasesh me pyetjet edhe me kundërargumentet, duhet kesh edhe anën kritike të gjykimit edhe të ofrimit të argumenteve që beson pse diçka është e drejtë. Ose jo e drejtë. Absolutisht. Kështu që me arsye të nevojshme, kështu që të duhet një mozaik i tërë informacioneve nga diastere të ndryshme,
Unë përkundër që le themi jam e angazhuar në Komisionin për Ekonomi dhe Buxhet, në momentin që shkoj në një intervistë përballë me pyetjet e arsimit, me pyetjet e shëndetësisë, me pyetjet e dialogut, që kërkon vazhdimisht një spektër të gjerë të informatave, e kemi kuptuar gjithashtu edhe lexim të vazhdueshëm, mirë po jo në atë leximin e këndshëm të cilën e bëjmë për shefi, për atë mendoj parimisht për gjatë periudhës së pushimeve, kur tentojmë pak edhe të distancohem nga vetëm aktiviteti në kuvend, e t'jep më shumë kohë vetës, e në atë kohë tentoj që të lexoj diçka për shefi, diçka që e vlerësoj më të rëndësishme. A ka ndodhur që ndoshta ka ndodhur shumë ditëlindje brenda familjes tënde dhe për shkak, mund të themi, të angazhimeve nuk e pasur mundësi të jesh me ta, edhe sa e bukur ka qenë ndjenja që je duke punuar dhe mund të themi sa e dëmshme ka qenë humbja këtyre momenteve të pakthyeshme ndoshta. E vërtet, po kjo ka qenë, familja pak janë të mësume, mua dhe në kam një farë tolerance. Kur thash tek fakti që duhet të dish cilat janë prioritetet e tua, mu më kujtohet një rast i dhëmshëm që kom pas me, le themi, me nanën dhe për ditëlindjen e nanës. Isha në shkollë të mesme, në drejtimin matematikor, cilët ishte jashtëzakonisht i ngarkuar me matematik. Kërkohej shumë punë, shumë, më kujtohej për besë në ishëm shkollë të mesme, po me libra të fakultetit të inxhinierisë ushtronim në mënyrë që mi arrit ato pritshmërit e profesorve për arsye që ishte drejtim jashtëzakonisht sfidues. E kom pas raste kur as në ditëlindje të nanës nuk jam shku, për arsye që kom pas një test nesër ose mas nesër. Edhe me përkundër e mirëkuptimit dhe dëshirës me qenë pjesë atij manifestimi, kjo është kur punoj pak me prioritete. Sepse këto prioritet është një diçka të cilat unë mendoj që ka qëllimin e mirë, një vlerë, edhe mendoj që është kënaqësi, me pa që unë jepi kaq shumë një diçka e të shëndoshë, rëndësi, edhe jam në gjendje me sakrifiku disa procese të qefit edhe rekreacioneve familjare. Edhe ka pas rrethana të tilla, kështu që nështë edhe jenë mësu pak me këtë tolerancën që duhet me pas ndaj mi edhe kur nuk mundem me qenë aty. Ka raste ku nuk jam aty, po e kom një farë doze edhe të mirë kuptimin për shkak të punës që e shohin që e bëj, po tentoj ta kompenzoj në momentin që kam një vikend ose diçka, marr mesat e mia, bojmë një shëtitje të këndshme, tentona me kona i the fun person kur vjet, janë personi i qefit se knaqen kur ja kushtoj atë ku mundona me bu sa ma rekreacionale dhe me kalu mirë zbashko, e aty të ndoj pasaj me kompenzu ato mungesat e mija. Dhe me thënë, kuptuam, mund themi, jo shumë, po shumë informacione rreth karrierës, por edhe rreth jetës personale, ose mund themi atyre debateve edhe rutinës suaj, që tashmë jeni mësuar ta bëni. Por, kur vje momenti që mund themi të gjesh kohë për vetën, do njëherë kërkon njeriu kohë për vetën edhe ka shumë gjëra dhe ndryshime që ndodhin, por ti nuk i vërejnë. Kështu që kur vje momenti të gjesh kohën për vetën, do njëherë për shkak shumë angazhimeve, keni edhe ju ato dyshimet, mund themi. Kështu që kur kryohet kjo baza të kërkosh kohë për vetën, thjesht i vazhdoni mund themi angazhimet, por vetën e gjeni për gjatë angazhimeve? Të them të drejten, unë tentoj mi pas ato momentet e reflektimit, vetë reflektimit. Një prej ambiente ku më smiti vetë reflektoj është në veturë, më dëshirë me marë rrugë gjata, edhe në ato momente jam në ambjent të izoluar, ku jam me vetë vetë. Në zonën e komfortit, kom më mundësi pak me vetë reflektu në proceset, në angazhimet e mija. Njeri nuk mundet me gjyku, le të themi, vazhdimisht procesin pa qenë pjesë e proceseve. Është mirë me pas një bazë të parimeve mbi të cilat ti i ki të pa diskutueshme, edhe punën që ti tenton me bo. Së një mjemi gjithmonë ka qenë që pavarësisht cilë profesion në qoftë se hy me bo mas mjeti në kapacitetet e mija maksimale, cili do qoftë ajo, qoftë si konsulente, qoftë si këshiltare presidentës, qoftë si deputete, e për gjithë angazhimin tëmë. Dhe këto e bëj parimisht për vitën tëmë, edhe sepse kjo është një loj standardit të cilën unë tentoj me mbajt raport me vitën, e pasaj edhe për kërkisat të cilat i ka se cilat, se cilat punë. Dhe kjo është një model që pasaj e kom pa që nuk të dëshpëran, pasaj vendet edhe mundësit të vinë vetë,
në momentin që flet puna jote për ty, më shumë se sati për veten. Edhe kjo ka qenë edhe procesi jetës ime, vazhdimisht mundësitë në artë unë në momentin që unë e këmë tëndu me më bajt një nivel të cilësisë dhe janë kryu rrethana të tila. Nuk keni ndalur, do më thënë, nuk keni vazhduar gjithmonë punën dhe keni gjetur veten në to. Absolutisht, po e mira është, do më thënë, që ajo me ditë qka atën, sepse kjo të nënkupton që në momente kur ti gjen veten, ti din edhe ku ekspozon veten. Në një din që unë lecimi të mirë me institucione publike, në momentin kur ka pasur konferenca, le themi, të një fushët të caktuar, nuk është që kom konsumu energjin aty, po e më shku le themi në konferenca të si atë kanë trajtu një problematik politike ose një problematik shoqnore. E këtu pasaj vjen edhe qështja e probabilitetit të mundësis, në momentin kur je në qarqe të tila dhe në rrithat të tila, konform edhe synimeve që ke, pra e kanalizon energjin të anë e ku e ke. Vetja jo të është një proces që ti përgjatë rrugës gjithdo ditë e zbulen më shumë. I zbulen ato... E zbulen edhe vetë vetën. Unë e marë se cilin proces me, le themi, me mirë kuptimin e saj për kundër vështërsive, sepse tentoj të punoj me disa ideale dhe synime për te vetës time dhe për te momentit, e ato mirë mbaj në rrugëtem. Sepse nuk ka rrugëtem të letë, e pa dyshim në rrugëtimet të cilat të synon në sukseset, janë vështërsit e veta, mirë po këto duhet mi ju jep kuptim për mes synimeve që ki, edhe me i mirë kuptu këto procese. Ka njëherë edhe vështërsit e bojnë edhe lehtëmi rrugëtimin pak ma atraktiv, sepse mos të ishin do njëherë edhe problematikat dhe vështërsit, atëherë do i hupte edhe kuptimi gjithë rrugëtimit. Pa u lje ngritje nuk... Edhe synimi dhe suksesi, faktikisht edhe lumëturia, shpikresh në ato momente kër ne zgjidhim një problematikë, se kalojmë një sfit, ato janë të cilat, le themi, nabojnë edhe leve me undi, le themi, gjallë dhe në sensin e arritje sa një diçkaja. Për ndryshë, ndoshta do të ishte monotone, po të ishte vetë e një trajqme. Këto sfitat e bëjnë edhe ma atraktive. Po duhet mirë kuptu, duhet me pranu, se cili prej nesh, në sensin që në se cilin profesion, në se cilin rrugëtem, do të ketë sfida. Dikun një sfidat ma të baja, se sa tjera, mirë po, kjo është vetë jeta. Në tanë, jeta pas sfidat e veta, në një tempo monotone, nuk do të kishte kuptimin e saj. Ja vlen një detaj, mund temi që as deti dhe oqeani nuk është i qetë, ose nuk është kurrin njëjtë, ka baticat dhe zbaticat, ulljet dhe ngritjet, kështu që pa tjetër që edhe vetë njeri ju ka ato ulljet dhe ngritjet e veta. Kam një informacion që ju jeni e lindur në muajin qershor, edhe mund themi jeni vet jeta që sjell stina e verës, kështu që e di që preferoni stinën e verës, që keni për të shtuar për këto ditët e ftohta, edhe pse dhjetori ka qenë shumë i ngrohtë. E të ftoftit nga bën me kuptu sa shumë e duam nxehtit, ndoshta edhe pse pikrish këto polarizimet në jetën në bënd të kuptojmë më shumë për tjetërën, për ndryshë asë nuk do e kishëm ditë, pikrish që ndërlidhët me këtë që thamë, do është anë ndëherë edhe sfidat, në bënd që ti vlerësojmë këto që kemi, dhe problematikat i jepin, do është edhe më shumë kuptojmë arritjeve tona, dhe në bënd që ti gëzojmë ato. Këto jam pashtu pasaj edhe procesi jetës që ndëherë dimre, në bënd të kuptojmë pëse dua ma shumë verën. Këto ditët cikeli natyrshëm i procesave të cilat pa dyshim që në ekosistemin e tërsishëm e kanë rëndësin e vete. Unë jam në parin fond se më shumë e motit të nxit. Këtu pësej, të pajnë që isha dhe në anën, thashë, po më duke që vazhdimisht unë ke mbajt shumë ngëra, nga frika më smuftuf, e ma ke dupsu imunitet në raport me të ftoftit. Për ndrit e bëjnë. Se e shoj që nuk i preferoj heqë stinët e ftofta edhe, du me thonë, kam tolerancë të madhe ndajtë të nxitit, po kam tolerancë shumë të ullët ndajtë ftoftit. E nuk i preferoj ambjentet e ftofta farë. Të kam pasur të rublën e shpis, për ndaj janë kujdesur. Andaj, po për duke që indirekt e kam prodhu një efekt negativ, duke ma ullë imunitetin raport me të ftoftit. Po në i preferoj, të me thanë, kohët më të nxita verën, pram verën, të me thanë, me shumë që. Këto pjesë vjeshtimër, gëzohen fakti që dikush i do dhe i përjeton mirë, po nuk janë në preferencat e mija si stinë. I kalojmë edhe këto. Në radhë parë, faleminderit që pranuat ftesën time, edhe ka qenë, mund themi, një bashkëbisedim i mrekullueshëm edhe shumë spontan,
sepse mund themi kemi prekur shumë tematika të ndryshme, duke u nisur që nga karriera deri te preferenca e stinëve të vitit. Unë nga ju dua një mesazh për të gjithë adoleshentët dhe mund themi prindrit dhe të gjithë teleshikuesit që na ndjekin, çfarë duhet i bëjnë prindrit në, mund themi, në rolin e tyre autoritar apo çfarë do roli që mbajnë kundrejt fëmijëve? Si t'i kapin ata ëndrat, si t'u ndihmojnë adoleshentëve dhe të rinjve të ngrihen në karrierë? Edhe për mua ishte shumë kënaqësi, unë gëzohem jashtëzakonisht shumë që në shoqërinë tonë kemi vajza si ty, kaq ambicioze, kaq elokuente, kaq me synime dhe shfrytëzon kohën e tillë tante në diçka të cilat është edhe pasion për ty, po edhe që të ndihmon në karrierën tënde. Je vlerë kësaj shoqënie. Ne gëzohemi që ne kemi gjenerata të tilla të cilat janë në ardhje, na zaventojnë edhe neve, po na e bën dukshëm më të gëzueshëm procesin kur e lëm vendin në të rije të reja, si kurse puna juaj. Raport me të rinjt dhe adoleshentët, si që cika, mendoj edhe përgjatë edhe bisedimit, është shumë e rëndësi që të kenë synime të qarta, të jenë tolerant ndaj vetë vetës raport me synime, po gjithë mund të operojnë me objektiva, të mos jenë tolerant në raport me cilësin edhe për kushtimin që e bojnë, qoftë muzikën, në qoftë se dikush e preferon muzikën, le të vazhdoj me muzikën, po le të tentoj të bëhet më i miri në atë proces. Të kenë mirë kuptim ndaj sfidave, nuk është zgjidhje me ikë pej sfidave dhe me pej problemeve, ajo nuk të shon askund. Sfidat janë të mira kur e din çfarë qëllimi ki dhe kur e asocion me qëllime edhe me kuptime të gjitha ato sfida. Unë personalisht kam pas shumë net pa gjumë në procesin tim akademik, e pa dyshim edhe kur kam qenë lundër, kur konkurencë kisha gjithë botën. Dështë a unë isha e vetëmja prej Balkanit, e të gjithë ishin nga Amerika, nga Kanada, nga Gjermania, nga Anglia, në thënë nga sistemet më të avancuara të edukimit, ku nga njëherë në ato moment edhe t'ju një fije dyshimi, a e kom vendin këto, për arsye të proceseve akademike. Ose çfarë jam duke bërë këtu nga jam? Andaj, pikërisht, sepse përgatitjet e tyre ishin, le të themi, 2-3 hapa më shumë. Po përpara se sa unë, raport me sisteme, softvere që përdorni në mu, da ishë nga fillimi që t'im soja. Teknologjia, mu më themi. Po, e përjetoj a gjithë ditë kur hija në atë institucion që jem të përjetu o andrën të me. Edhe jem të e prejke andrën të me. Ky ka qenë Chelsea, besoj. Shtu kështu që ky ka qenë Chelsea, edhe këmë bo me knatësi që lëndo sfit edhe e kom ditë që qëfar do dhimbje është shumë e përkashme edhe rezultatet edhe frytet e saja janë shumë afat gjate. Kështu që tash më i këmë harrua të netet e gjata pa gjumë edhe të qenurit larkë familjes edhe tentoj që të shijoj frytet që i ka sjella ju punë. Kështu që ta normalizoni këtë qështjën e letemi sfidave edhe ta shijoni procesin edhe me sfidat. Të fokusohemi në të mirat. Sakt. Për prindrit, mendoj që duhet të jenë ma vigilent në raport me fëmijët e tyre, sepse fëmijët në... Unë si jam vetë prind, po të ndoj pak me gjyku nga procesi rritjes time, sepse nuk besoj që në moshë të hershme një fëmijë e dinë se që ka donë, mirë po është me rëndësi që prindin atë ko pak ta orientoj, dëri sa ajta kryoj dhe shprehin e punës dhe disiplinën ndaj vetë vetës. Sepse nuk është në një pike cilë mund të gjykoj se qka është e mirë për të tashmën apo për të ardhmën të ti. Pra nuk ka kapacitet me gjyku në që ose mësimi sotën, pra i bën keqë ose mirë nesër. E këtë vakom duhet me mbush prindi në sensin e përkushtimit që e ka, dheri sa ajtë të bëhet i vetë dishëm që këto ka një efekt në të ardhmën dhe duhet të punu, mirë poshë me rëndësi që përgjatë asaj kohet kryojnë disa shprehit punës dhe disiplinës. E kur t'i kryesh disa shprehi të punës edhe disiplinës, pas ta e ki shumë ma letë me rukëtu. Për ndryshën e qofse që nga fillimin e ki shumë tolerant taj këtune obligimeve të shkollës, është problem, nuk është qa që e letë me i kryu disa tipare dhe karakteristikat të tila. Që kjo është një proces shumë ndërlidhur në ku, kështu që ta maksimizojnë se cilën mundësi që e kanë. Falenderoj shumë, edhe të falenderoj edhe në emër të teleshikuesve për gjithë këto këshilla që besoj që do të ndikojnë shumë pozitivisht tek ata që na ndjekin. Ishte kënaqësi. Faleminderit edhe juve për mundësinë, ishte kënaqësi edhe për mua. Faleminderit shumë. Të nderuar teleshikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Bashmiru pafshim në të hënat e ardhshme.